Të ndërmiq, përshëndetje dhe mirë se takohemi. Jemi sërish në takimin e përjavshëm në emisionin Çka i ofron Islami botës sot. Do të flasim sot për një temë, cilën her pas here është pjesë e diskursit të përgjithshëm, por se veçanërisht edhe po themi kur paraqiten vlera dhe koncepte ndryshme islame, kjo temë është e pashmangshme. Do të flasim për konceptin islam ndaj femrës, do të flasim për feminizmin, për drejtat e femrës dhe drejtat e grave. Shpesh kulturat ndryshme kanë patur qasje të ndryshme ndaj të drejtës së femrave në shoqëri dhe për rrjedhoi dhe trajtimit dhe mënyrën se si e kanë trajtuar. Tashmë jemi njohur me mënyrën se si Islami i ofroi të drejtat jashtëzakonshme femrës dhe rolit të saj në shoqëri, por se ne do të flasim jo në kontekstin historik, do të flasim sot për problemet të cilat përballet femra në raport universal dhe çka mund t'i ofroi Islami botës sot. Këtë temë do ta trajtoj me hoxhën e nderuar Sabudin Ashari. Profesor, mirësevini. Mirësevgjë gjithë. Profesor, një nga temat që është imponuar në diskursin publik shpesh janë të drejtat e femrës, drejtat e grave. Dhe vazhdimisht në mënyrë po themi të vazhdueshme paraqitet kjo e drejtë si një e drejtë që mungon vazhdimisht, sikur gratë domethënë janë përballë një inferioriteti të imponuar dhe vazhdimisht ju cënohet hapësira dhe e drejta. Dhe kjo krijon gjithashtu dhe një lloj reaksioni në mënyrë të pashmangshme. Pse vazhdimisht paraqitet po themi gruaja dhe femra si një qenie e cënuar në raport me drejtat? A është realisht kështu? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Filloj me emrin e Allahut mëshirues, mëshirëplotit, paqja dhe bekimet të Allahut qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhisalatu wassalam, familjen e tij, bashkohësit e tij dhe gjithë ata cilët e pasuan dhe do ta pasojmë deri në ditën e gjykimit, do ta pasojmë deri në ditën e gjykimit. Realisht kur vjen puna ke çështja e gruas apo e femrës, pastaj përfshi këtu edhe feminizmin, realisht kemi të bëjmë me një temë shumë të rëndësishme, por njëkohësisht edhe shumë të ndjeshme. Mënyra se si ka ardhur qasja ndaj gruas dhe mënyra se si janë formësuar le të themi qasjet filozofike dhe ideologjike, do të shikojmë me fjalë që përpjekja ndaj femrës ka ardhur një përpjekje rrisi ose me fjalë nga një boshllok i stisur dhe i krijuar le të themi në mënyrë si më thanë artificiale. Femrat në një formulë kanë qenë diskriminuar, veçanërisht perëndim, për sa do të thonë, vetëm shekullin e fundit morën të drejtën për të trashëguar diçka apo për të votuar, pavarësisht se në botën islame këto drejta kanë qenë prej 1400 vjetësh, por në botën perëndimore kanë munguar disa drejta elementare. Për të qenë objektiv, ç'është e vërteta, veçanërisht po të kthehemi historisë, do të gjejmë, si më thon, le të themi, jo vetëm tek muslimanët, po edhe në perëndim. Do gjejmë le të themi një lloj parafrimi të marrëdhënieve përplotësuese komplementare mes burrit edhe gruas. Që do të thotë me fjalë, marrëdhënia mes burrit edhe gruas është marrëdhënie e natyrshme. Pra çfarë marrëdhënie natyrshme? Atë marrëdhënie që u ka dhënë Zoti gjithsesi, ai që i ka kriju. Dhe marrëdhënia mes burrit dhe gruas, dhe kur flasim për këtë marrëdhënie, flasim në kurorë edhe në familje, është marrëdhënie e përplotësimit të roleve. Ky lloj roli përplotësues komplementar e ka shoqëruar njerëzin në të gjithë fazat le të themi e jetës së saj. Edhe pse në momente të caktuara, në popujt të caktuar është dhënuar shumë me ky lloj koncepti, por në bazë, në thelb, roli përplotësues dhe komplementar mes burrit dhe gruas ka qenë i përhershëm. Pa historia e njerëzimit, historia e zhvillimit të natyrshëm të marrëdhënies së burrit dhe gruas. Absolut, dhe të jetësimit të natyrshëm, sepse kur themi për zhvillim, i fjalë mbase na shkon mendja tek zhvillimi edhe i drejtave dhe fatikisht më thanë kjo çështje e drejtave ka lindur pra diskutimi rreth drejtave të gruas edhe në aspektin e le të themi e perifrazimit të tyre dhe pozitivizimit të tyre dhe formësimit të tyre dhe shkrimit të tyre, përkthimi i tyre në ligjet e mëradh, është
është val e shekullit, mes shekullit 19, bukurme, 830-a, 850-a e këti. Pastaj, si me thënë, ka marrë hovë të madhë, si me thënë, fillim të shekullit të 20, në aspektin e përkthimit të kësaj teme në temë vetvete, të drejta dhe detyrime, pra një qasje le të themi vertikale, si me thënë, dhe në mënyrë subjektive ndaj çështjes së gruas, pra trajtimi i gruas në vete. Dhe fatikisht, ky lloj trajtimi është ai që më së shumti e ka dëmtuar konceptin për gruan dhe vetë gruan e vetë. Trajtimi i gruas në vete e ka më tepër e ka dhunuar gruan dhe e ka, le të themi, denigruar figurën e saj, sesa e ka plotësuar atë. Siç për shembull të kalojmë ke burri. Trajtimi i burrit në vete, që është fatikisht një nocion shumë abstrakt, se s'mund ta trajtosh burrin vete përveç në hijen e marrëdhënies me gruas, ashtu siç edhe gruan s'mund ta trajtosh në vete kështu në mënyrë abstrakte, burr subjektive, përveç në marrëdhënie me burrin, sepse gruaja është ajo që lind burrin, por me fjalë, le të themi, kjo lloj ngjizje bëhet marrëdhënie me burrin të burrit me gruas, edhe njeriu vet, burr apo grua qoftë, rritet në një marrëdhënie të natyrshme mes burrit edhe gruas, kështu që roli komplementar, që është një rol, si më than, është hynor në aspektin e përcaktimit dhe i natyrshëm në aspektin e mënyrës se si e shpreh njeriu, është një rol që e ka shoqëruar njeriu vazhdimisht në të gjitha fazat e jetës së tij dhe etapat e jetës së tij dhe zhvillimeve të tij. Mirë po, duhet pranojmë që në momente të caktuara të historisë, jo vetëm në perëndim, por edhe në lindje, është dhunuar keq ky lloj roli. Burr dhe momente të caktuara burri ka dhunuar, si më than, rolin e gruas. Është e vërtetë kjo. Burri ka dhunuar rolin e gruas. Siç ka në histori, në momente të caktuara, gruaja, si më than, ka dhunuar rolin e burrit. Dhe ka fakte shumë për këtë, po nuk është kjo tema jonë. Që do të thotë tash, ku është problemi kryesor i pyetës ose e asaj thilbit? Jemi në një kohë që gruaja ka aq shumë drejta, madje ka të drejta që të jetojë si burr, domethënë dhe pra paraqitet në kuadrin e drejtave si inferiore, si ecënuar dhe si një qenie që nuk i është dhënë hapësira që meriton. Edhe pse ka jemi në pikën që mund të jetojë edhe si burr. Shikoni, ky lloj diskriminimi pozitiv ndaj gruas në vetvete është përkthyer në diskriminim negativ ndaj gruas. Sepse përfrytërohet për shkak të përqendrohesh tek një subjekt i caktuar dhe në mënyrë me fjalë vazhdimisht ta trajtosh atë me fjalë si një qenie nevojë, si një qenie inferiore që ka nevojë me ia dhënë të drejtat, detyrimet e rëmrat, fokusimi ndaj subjektit caktuar në këtë lloj forme e poshtron tjetrin. Përfrytërohet për shkak të po trajtohesh ti në mënyrë të vazhdueshme me mëshirë. Do ta pëlqejë, do ta pëlqejë. Këtu me fjalë, kjo lloj forme, kjo lloj qasje ndaj gruas i ka dhunuar thelbin e saj, sepse mbi gjitha gruaja është njeri dhe kjo është, le të themi, ajo që duhet potencuar me fjalë tek librat hynor në përgjithësi, si më thënë, dhe veçanërisht me fjalë tek Kurani. Flasim për librat hynor në bazën e tyre. Të gjithë librat hynor në bazë gruan e kanë trajtuar me fjalë të njëri dhe me fjalë roli i saj, rol përplotësues me burrin. Ba rol përplotësues, si më thënë, me burrin dhe janë mbulesë. Prandaj thot Allahu mundosh hunne libasu lekum antum libasu lehun. Ato janë mbuloje për ju dhe jeni mbuloje për ta. Shikoni? Pa roli. Bukur? Dhe nga argumentat e Zotit, thot Allahu mundosh mu'min ayati hi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Dhe për argumentave të Zotit është se për ju shkroi bashortë për ju që ju të, shikoni, litaskunu ilayha. Shikoni çfarë roli e jep gruas, që ju të gjeni çfarë? Të gjeni paqe dhe të gjeni siguri, shikoni? Litaskunu. E se kanë çka kuptimi ka? Ka paqe, ka stres dhe ka siguri. E se kanë do të thotë ashta që të përfshin. Domethënë shikoni çfarë roli ka dhënë Allahu mundosh gruas, të përfshin me çfarë? Me botën e saj, me shpirtin e saj, me sigurinë e saj, me mbështetjen e saj. Domethënë, sigurisht domethënë Allahu mundosh këtë ajet Kur'anor në momentin që ti e ke cënuar rolin e gruas, do të thotë që ke shkatruar atë sekenin ose me fjalë banesën tënde dhe sigurinë tënde dhe paqen tënde. Domethënë ti je i ekspozuar ndaj diellit, ndaj shiut, ndaj ftohtit, ndaj. Prandaj me fjalë cënimi i rolit të gruas, ai rol hynor që ja ka dhënë Allahu mundosh, ka qenë një nga dëmet më të mëdha që njerëzia ja ka bë vetes dhe prandaj veçanërisht perëndimi po vuan me fjalë këto pasoja shumë të rënda demografike. Dhe pra ne kemi problemin për shembull, po të marrim çështjen e problemit të emigrimit në Europë. Vetë të çfarë është vetë? Pse është e pamundur që të mbyllet ky muhabet edhe kaq, më thën, ka mekanizëm për të cilën mund ta mbyll. Por vazhdimisht e mbajmë të hapur temën diskutim. Pse? Sepse duan që të jemi realist, duan të përfitojmë edhe nga burimet njerëzore që na vijnë. Mirë, po do të zgjidhim ato burime njerëzore që na duan ne.
Dhe na hynë punë ne, me i fjallë. Bukur, pra me i fjallë, unë i mbaja ta, aty ke kufini me tela, bukur në skajet të Europës, por në kraun tjetër nuk e apas i lezit e këti problemi, sepse unë duha ta përfitoj, me i fjallë, ashtu si që më intereson mu. Pra me miliona, me i fjallë, migrant nga Siria, Iraku, atyre, i shkojmë, ku shkojmë? Ne perëndim, i majmë për cakona për kampe, pastaj me i fjallë i përzjedhim, e tjere më radhë, me i fjallë i fusim në ato kalope që duan vete, dhe kjo është fakt. Me po kjo ka arë si pasoj e kujt? Probleme demografike të shkaktuar nga cënimi në thelb. Problemi kryesor është cënimi i rolit gruas. Sepse në Islam ju thatë që Islami shef si dy gjysma që plotësojnë një të tjerë. Po. Ndërkohë që moderniteti ofroi një koncept ndoshta më në pamje të parë më të avancuar. Pra, si duke i parë të dyja si qeni autonome, të dyja si të plota në vetvete, që nuk kanë nevojë për një tjetër. Pra, e kanë konsideruar në formulën e qasjes islame si nëse mund të themi kufizuese, kufizuese që duhet plotësojnë, pra nuk bën pra njëra tjetër. Dhunuese. Ndërsa moderniteti dhe postmoderniteti thotë jo, ato janë qenie vetë autonome që nuk kanë nevojë fare për njëri tjetrin. Shikoni, me fjalë si thash pak më sipër, një problemi është problemi koncept, pra problem konceptual dhe këtu desha me dalë, ky është thelbi. Në pra po ti kthehemi me fjalë le të themi modernizmit ose rilindjes europiane. Rilindja europiane me fjalë si filloi? Rilindja europiane filloi me fjalë me ridimensionimin e konceptit për njeriu në për ekzistencën. Në këtë kuadër, pra po të marrim në modernizmin qëse e marrim si kufi shekullin 17 e këtij, pra mënyra që filloi ajo përpjekja intensive filozofike me apo ideologjike për t'i dhënë kuptim me gjithçka e përtej kufive ose përtej limiteve fetare dhe përtej si më thanë burimit hynor, që një përpjekje, një lloj reformimi të le të themi epistemologjik, ontologjik etj. Më radh ndaj njeriu, ndaj vujudit, ndaj ekzistencës, ndaj a kupton gjithçka që ekziston me fjalë, bukur dhe ju dha një rol le të themi si më thanë i padrejt arsyes. Pra arsyeja, si më thanë, ishte ajo u kthy në burim të të vërtetës, ndërkohë që arsyeja është thjesht mekanizëm i prezantimit me të vërtetës. Një nga temat që mori këtë lloj qasje, që u fut në këtë kuadër dhe që duhet të jepësh të drejtim në aspektin e konceptimit, në aspektin e perceptimit, ishte kush? Çështja e femrës, sa ashtu siç pyetëm çfarë ka njeriu? Ashtu siç pyetëm ç'është e vërteta? Ashtu siç pyetëm ç'është e drejta? Ashtu siç pyetëm ç'është e bukura? Ashtu siç pyetëm me fjalë ç'është morali? Bukur, imperativi kategorik i Kantit etj. Ashtu pyetëm, por rog, gruaja çfarë ka? Për gruaja, thonë. Pastaj duhet të ridimensionohet edhe koncepti me fjalë për gruan. Gruaja veçorli ka, tash do të japim drejtim edhe gruas në aspektin e konceptimit. Mi po, këtë konceptim dhe këtë qasje do ta bëjmë totalisht me dyrë të mbyllur me fjalën e fesë. Pra feja, si më thon, derën ja kemi mbyll, po edhe tek ne nuk ka derë më u fut. Pra ne do t'i bëjmë një qasje totalisht racionale, humaniste ndaj femrës. Edhe fillum të japim drejtim konceptit të femrës. Mi po, në momentin që ti i qasesh brenda kufive të kufizuar të arsyes, një temë kaq madhore, sa kaq edhe konceptimi, rezultati i kësaj përpjekje me i këtij procesi të rikonceptimit ose të ridimensionimit të konceptit gruas, do të jetë pjesëm. Edhe një nga problemet kryesore që pati ky proces kush ishte? Ishte se gruaja u trajtu si le të themi si qenie, le të themi e shkputur nga marrëdhënia me burrin. Pra si entitet i pavarur, totalisht, si më thënë, në të gjitha dimensionet e veta. Dhe këtu që i dhuna më e madhe, që u bë gruas. A pati arsye që gruja e tërë më radhë, si më thënë, u dhunua, u keqë përdor, po të shikojmë i fa revolucionin anglis, buri industrial, ashtu si që keqë përdor gruja, që keqë përdor edhe buri. Dhe më thënë, do të shohim që aty ishte një zhvillim, pra veç zhvillimi ishte i paregulluar me ligjes, kishte për shkak po çikojm drejta e punëtorëve. Drejta e punëtorëve ka ardhur më vonë. Pra ishte për do keq përdorim i burrit, keq përdorim i gruas, keq përdorim edhe i fëmijëve. Një nga problemet kryesore që ka pas zhvillimi industrial ka qenë me fjalë përdorimi i fëmijëve, se ndonjë shpenzimi i fëmijëve në punë. Do të shikojmë edhe që është një atmosferë përgjithshme e cila vuan me ato rregulla dhe norma dhe nuk ishte vetëm problemi i gruas. Bukur, ram dakord që ne do i qasim këti probleme për te kufive fetare, për te limive fetare, edhe pse pranoj që Islami është i vetmi që ti bëj një qasje universale të plot nga gjitha dimensionet edhe as kërkush nuk e ka këtë aftësi edhe prej librave hinorë. Se pra në Islami mi fërë është universal dhe në ditë kiametit. Po ti ishte bëj një qasje e til këti problemi, marrëdhënia me fja me zbru dhe gruas dhe ishte ndryshe. Dëruhe ajo marrëdhënie natyrshme që e ka kryu Allahu mënushëm dhe Europa sot dhe ne vetë, nuk do kishim këto probleme demografike. Pra ne mi feju qasëm gruas në aspektin në përmjet racios, në përmjet arsyes, bukur në kuadrën e qasjes humaniste, pra le të jemi të kufizuar, për te i burime njërzore, hynore, dhe në fund që adolëm.
Donëm që gruaja ka drejta dhe drejta veta. Pyetja është se këto drejta do japim ne thjesht si grua burr, se më dhanë kështu në mënyrë subjektive, si entiteti pavarur, apo me fjalë këto marrëdhënie do i rregullojmë me fjalë në kuadrat marrëdhënie që ka me burrin, me fëmijët, me shoqërinë e tij. Dhe kjo është mrekullia e Islamit, se kur i qaset burrit, kur i qaset gruas, kur i qaset individit, kur i qaset fëmis, i qaset edhe si entitet, si qenje unike, por i qaset edhe në kuadrat kujt, si qenje shoqërore. Dhe kjo që jemi i fjalë dami më i madh konceptual, që ju bë grua se ju qasë me fjatë thjeshtë si subjekti panvarur dhe pa parashikuar as pak marrëdhënie të rregulla që do ketë me shoqërinë. Se njeriu është qenie shoqërore dhe që të ketë një rol të rregulluar mirë, duhet që të rakordohen dhe të, le themi, të vijen në sinkron të drejtat tuaja individuale me të drejtat tuaja shoqërore, duke filluar që ka marrëdhënie me angush që është marrëdhënia bashkëshortore. Ky që problemi më i madh se kjo e dyta u haru fare me fjalë tek procesi i dhënjes së të drejtave të gruas. Pra ne me fjalë të gruas që dhatë e drejta për abort. E ka drejtën e vet ta abordoj sepse është e drejta e vet. Ah, subhanallahu. E drejta e gruas është ta abordoj. Po, thot Islami, mund ta abordoj gruaja vetëm në rast kur fëmia në barkun e saj përbën rrezik real për jetën e saj. Në këtë rast duhet ta abordoj. Pashka që jo, pse? Sepse ti je një qenje unike, entiteti pavarur, por në krahun tjetër, je një qenje çfarë? Shoqërore. A dhe ajo fëmija në barkun e nënë, në barkun tënd, është edhe ajo ka drejtën e vet. Sepse ajo fëmija në barkun e gruas është një qenje shoqërore dhe nëse do ndërpritet ky lloj procesi, do më do ndërhyjet mekanikisht, pra do i qasësh ti vetes tënde, moj zonjë, moj grua, që je me të vërtet ka dhënë Zoti këtë rol jashtë jashtëzakonisht madh, që të ka bërë strehën e njerëzise vetëm burrit, pra strehën e njerëzis. Nëse ti do t'i qasësh në mënyrë subjektive, thjesht nga qasja centriste egoiste, duke marrë në konsideratë vetëm drejtat e tuja, do të thotë që ti radhpar ke cënuar dimensionin tënd social, pra e ke thënë vetes që unë nuk jam qenie sociale, një, dhe e dyta gjë ti ke shkatruar shoqërinë. E ke shkatruar shoqërinë sepse ti me fjalë ke cënuar në mënyrë të drejtë për drejtë shvillimin e natyrshëm të shoqërisë. Prandaj me fjalë kur vjen Islami thotë ti, po, ti ke drejtat tuaja, por ti konceptin për veten duhet ta ndërtosh mbi bazën e kujt? Mbi bazën që është një shoqërore. Dhe pa kuptuar kaloi gruaja nga le të themi bota ku strehoheshin gjithë në një qenie shumë e le të themi e me fjalën e Liliput, qenie shumë e kufizuar, qenie le të themi meskine, qenje inferiore, që është gjithmonë në kërkim të drejtave, edhe pse kemi arritë sot, siç e thatë, kemi arritë ku kemi arritë nëse edhe në zhvillimit të drejtave, demokracisë, urbanistikës, teknologjisë, shkencës, zhvillimeve drejtave shoqërore, vazhdon gruaja, si me thënë, pra femra, të lehin në mënyrë të vazhdueshme, ja kupton, drejt kujt, drejt drejtave detyrime, dhe në momentin që bëhet një lloj përpjekje për t'ju qasë, qoftë në aspektin konceptual, me një hengrihet me fjalë si puna e atij fëmijës së vogël, i cili me fjalë është llastuar, thotë, "Ah, mos ma cëkno, këtë se kjo është i." Ndërkohë që Zoti i ka dhënë gruas, më thanë botën gjithën. Vur, dhe këtë që problemi me fjalë konceptual, pra që asë racionale, e shkëputën nga burimet hynore, të parën që e dhunoj gruan. Edhe në gruan me fjalë, sepse e bëri me fjalë një qenie të kufizuar, e tretën shkëputi nga marrëdhënia sociale dhe e la vetëm në familje, edhe pse i dha të gjitha mundësitë. Dhe përpasoi e bëri çfarë? E kaloi në marrëdhënie rivaliteti me burrin. Burr, nga një rol plotësues që jepte siguri, e kaloi në marrëdhënie rivaliteti. Burr mi po natyrshëm, po të shikojmë forcën kush e ka në aspektin fizik, sepse në momentin që ne do i bëjmë njeriu qasje jo hinore, pa ti e robi i Zotit, ka dhënë Zoti qëllim të ekzistencës dhe ti duhet ta trajtosh gjithçka me mëshirë. Bukur në gjatë kohës që ti qasësh drejtave tuaja, duhet të kesh parasysh drejtat shoqërore, por ndryshe nuk je robi i Zotit. Në momentin që shkëputim nga kjo qasje dhe bëjmë qasje subjektive, të shkëputur, bukur egoiste, centriste, a këto natyrshëm ja buri do merr situatën në dorë. Sepse edhe qasjen ndaj vetes do e bëj çfarë? Qasje materialiste. Dhe edhe në momentin kur i japim të drejtat gruas, do bëjmë nëpërmjet diskriminimit pozitiv. Dhe kur futemi në votime, dhe vazhdimisht, edhe pse gruaja merr 30% parlamentit, ata e merr për hatër, që do thotë, edhe këtu është e diskriminuar. Pra unë kam marrë për hatër, po jo për shkak të meritokracisë. Bur, edhe kjo është një problem me efekt konceptual madhor, të cilën edhe sot vetë feminizmi nuk është gjendje që ta zgjidh.
Edhe kjo mendësi gjithashtu ofroi edhe konceptin e luftës mbijetesës, e dominimit të më të fortit, pra i vendosi të përballen fizikisht me njëri tjetrin, edhe i tregoi se në fund do dominojë ai që është më i fortë dhe më i egër. Absolutisht. Dhe pastaj nuk i tha zgjidhje gjithë kësaj. Profesor, bëjmë një shkputje shumë të shkurtër e kthehemi të njëjtës temë, ndërmi që jemi pas pak. Dërmi që rikëthejmë i sërish në studio, po flasim për konceptin dhe qka ofron Islami botës sot në raportin me drejt konceptimin e rolit të femrës dhe të gruas në shoqëri. Ndërko, profesor, bota përndimore pati lëvizje masive të mëdhaja, që quhet lëvizje të feministe, pra për drejtat e femrës dhe kjo bë pjesë e diskursit dhe debatit publik në çdo sferë. Dhe kjo pati efektet e veda, pati dhe një rikonceptim pasaj të rolit të femrës, një ripozicionim të femrës në shoqëri. Cilat janë disa prej efekteve që mund të veçojmë nga kjo lëvizje e madhe dhe nga ky diskutim i madh që ndodhi? Efektet janë me karakter, le të themi, konceptual vlerësor dhe me karakter real dhe konkret. Për sa i përket efekteve me karakter vlerësor dhe konceptual, s'duhet mohuar asnjëherë, le të themi, arritjet dhe gjërat pozitive që u realizu në aspektin e lëvizje për të drejtet e gruas. Normalisht, momentet caktuara, si që thamë edhe pak më sipër, për që jenë objektiv, zhvillimet e shpejta në perëndim me revolucionin francez, me revolucionin industrial, e tjera mëra, luftrat botërore, për dy se çfarë, të pare dhe dyta, natyrshëm duke qenë kaq të ashpra si zhvillime dhe mbi gjitha me bazë materialiste të pastër, ai që i vunte me fjalë pasojat negative këtyre ngjarjeve ishin më të dobët që i bie gruaja, burr. Pra, kjo është a priori diskutim. Pra kishte një nevojë reale të femrës për të kërkuar për të marrë frymë informator. Patjetër, më than, duhet për më tepër që duhet kemi parasysh dhe duhet pranuar që institucionet që qëndronin këmbë në bazë të vlerave, duke parasysh pasur edhe institucionet fetare në perëndim, nuk e luajnë rolin që u duhet dhe u kërkohej me fjalë që ishin në nivelin e përgjegjësisë për të thënë, ej, po dhunohen të drejta dhe duhet me punu me fjalë që këto drejta të shkojnë në vend, më thënë. E para që u dhunu, kush ishte gruaja, ishte femra, ishte me fjalë femra. Por, në krahun tjetër, ashtu si që u dhunua, përpasoi, duke pas parasysh edhe natyrën e gruas perëndimore, gjë që duhet pranuar, që është kërkuese, është këmbgulse, ka besim tek vetja, buhet dhe kjo shprehet me fjalë edhe në luftën e dytë botërore në Gjermani, që Gjermania u shkatru komplet, si më thënë, dhe gruaja pat një rol të jashtëzakonshëm se në rindërtimin e Gjermanisë, madje thuhet me fjalë që në një nga qytetet, nuk më kujtohet emri, për shkak se ishin vrapë pothuajse gjithë burrat, gratë ishin ato që filluan pastrimin e qytetit me fjalë dhe filluan ta rindërtojnë, pa duke dhënë edhe, si më thënë, gjërat më elementare, si më thënë, të... Pra, si më thënë, për shkak të kësaj situate, lindi nevoja për kërkimin e drejtave. Dhe normalisht u arritën shumë drejta. U arritën shumë drejta, paktën u kufizua dhunën ndaj gruas, grua mori me fjalë shumë hapësira në të drejtat e saj, drejtën për arsimim, drejtën për trashëgimi, drejtën për votë, ndërkohë që deri në vitin 70 në disa shtete europiane s'ka pas drejtë të votojë, si më thonë. Dhe deri në vitet 50-60 në disa shtete europiane s'ka pas drejtë edhe të trashëgojë. Gjora që në botën islame ose me fjalë në kuadër të islamit, si më thënë, ka qenë të ezauruara dhe të laburuara me fjalë që në zbritjen e Kur'anit, sepse siç tham pak më së kjo është një nga problemet, duke e mohuar burimin hyjnor dhe po i bëri qasje me fjalë humaniste ose racionale ndaj gjës, natyrshëm konkluzionet do të jetë të cunguar. Kurse të drejtat e gruas në Kur'an janë të drejta të përhershme, para janë të ezauruara, janë të plotësuara, janë të përsosura, janë të fiksuara dhe janë të përjetshme me përjetësinë e Kuranit dhe janë të pacënueshme. Në momentin e caktuar në praktikë mund të ketë stonime, mund të ketë më fjalë, por burimi është i pacënueshëm dhe patjetër do ketë modele të pacënueshme që e përfaqësojnë më fjalë këtë vlerë dhe këto drejta dhe detyrime që Allahu mundosh i ka përcaktuar edhe për gruan. U ngrit gruaja në Europë dhe mori shumë hapësira në të drejtat. Bukur, dhe të paktën i preu hofin cënimit dhe dhunimit të saj. Bukur, në le të themi të paktën në stilin e përgjithshëm të jetës në Europë. Mirë po, si shtanë edhe pak më sipër, kjo pati një problem shumë të madh.
Dalim tash tek problemet tek pasojat konceptuale dhe vlerore. Një nga ato pasojat kryesore që pati kjo qasje e shkëputur, abstrakte, subjektive, më vërë dhe e kufizuar vetëm ndaj gruas, e para gjë me dëmtoj rënd konceptin për gruan. Me pretekstin që gruja duhet fokusuar, asaj ju pren dimensionet dhe krahat me fjalë qenurit qenje shoqërore. Dhe nga një qenje me fjalë që ishte botë, ishte streha njerëzimit, ishte streha e burit, streha e fëmijës, domethënë ishte ajo që jepte siguri. Pra nga një rol me një fjalë që ishte rol deciziv në trashëgimin e brezave dhe në edukimin e brezave, sepse ajo femra në fund gruaja është shkollë, nëse ti do të investosh për ta ngritur atë si shkollë institucion, do të kesh të ardhmë të padiskutueshme me fjalë të brezave në aspektin vlerësor, në aspektin e rrad. Dhe përjedhoi se më thon gruaja pa kuptuar dalin tek pasojë e dytë u paraqit si rivale e burrit, sepse këto drejta nga kush do t'i merrte? Nga ata që ja kishin dhunuar deri tash, që ishin burrat industrialistët. Burri që ishte më i fortë dhe bashorti. Pra, me fjalë, duke e trajtuar gruan si një subjekt totalisht të pamvarur, që ka të drejtat e veta, ajo me fjalë kaloi pa kuptuar pastaj në rivalitet me pjesën tjetër të shoqërisë dhe këtë rivalitet e shprehu edhe nëpërmjet ndaj kujt? Edhe ndaj burrit. Dhe në këtë val pastaj ka qenë konceptimi i emancipimit të gruas, daullët që i bie shpesh me fjalë edhe në komunizëm. Dhe nga një ftesë për trajtim të drejtë ndaj gruas, u kaluan në një ftesë për trajtim të barabartë me gruan. Po nuk mund se s'ka simetri mes burrit dhe gruas. Burri edhe ana sjelltas, pra burri është burrë dhe gruaja është grua. Dhe në momentin që ti kërkon që ata trajtosh të barabartë në gjitha dimensionet, ti asla ke kundërshtuar priorin. Sepse po të marrim edhe problemet fiziologjike apo fizike me fjalë që ka gruaja e bën atë me fjalë që të mos jetë si burri, por pasoj me fjalë edhe funksionaliteti i saj. Nuk është si i burrit. Burri është krijuar i fortë për të kërkuar jetesën, për të dalë ballë me fjalë jetës, si më than, materiale, për të siguruar jetesën materiale, por njëkohësisht për ta mbrojtur familjen nga sfidat dhe nga sprovat. Kjo funksionon në kuadër të kujt? Të atij roli hynor që i ka dhënë burrit dhe gruas, me fjalë roli plotësues. Grua cili ishte roli i saj? Roli i saj, pra Zoti gjithësisë Salomonit, edhe pse i ka dhënë të drejtë gruas të aktivizohet jashtë, të punojë, të arsimohet, të shkollohet etj. Domosdoshmërisht me fjalë, është i pamohueshëm roli i saj çfarë? Roli i saj edukues i brezave, roli i saj, si më than ai le të themi boshti i zhvillimit vlerësor të njerëzisë, është ajo që e lind njeriu, ndër është ajo që edukon. Mirpo, duke e trajtuar veten gruaja si një subjekt gjithmonë në kërkim të drejtave të veta, e kaloj, si më thënë, në rivalitet edhe me kë. Edhe me burin dhe e shkëputi nga roli real, madhor, shoqëror, dhe e bëri atë, jo të konkuroj me burin jetën jashtë, por të rivalizohet me burin jetën jashtë. Mirë, po problemi kush që atë që thamë pak më sipër, që prapë edhe në këta aktualitet ku jemi, edhe pse kemi përparuar shumë në aspektin e drejtave demokratike, gruaja ngelet një qenje në këtë kuadër, në këtë qasje, qenje viktimizuar, psi qenje e diskriminuar pozitivisht, por pasoja është me fjalë diskriminim, pastaj kalon diskriminim negativ, sepse trajtohet gjithmonë si një qenje inferiore, qenje e dobët që duhet me fjalë patjetër, sforcërisht me fjalë duhet me respektu, duhet me i dhënë atë që asta mbas edhe ajo nuk e kërkon, mbas edhe ajo nuk e don. Pasoja tjetër pastaj, si më thon, realisht katastrofike, është instrumentalizimi i figurës së gruas. Dhe kjo është dhuna më e madhe në aspektin e pasojave. Që ka qasja, si më thënë, kjo lë qasja ndaj gruas. Pra, ideja se i avën disa të drejta, por se duke e përdor atë pasaj në funksion të vetë. Kral tjetër, gruja ka të drejtë tjetër lirë, shumë mirë. Këtë e thotë edhe Zotë Gjithësi, se gruja është subjekti lirë. Të martohet me këtë dojë, të ndatë, me këtë nga kushtë të dojë, të siguroj jetesën e vetë, të punoj, e të rëmërat, bukur. Por në kral tjetër, kurse si Zotë Gjithësis nuk lejon që gruja tjetë manikin. Kurse si nuk lejon me që gruja tjetë instrument. Kurse si nuk lejon me fjalë që gruaja të jetë pjesë e trafiqeve. Kurse si nuk lejon me fjalë që gruaja të jetë me fjalë, si më thanë, vitrinë ose mall për vitrinë. Do të thotë që e gjitha ka përfunduar këtu. Jo. Se thamë i fa efektet pozitive pak më sipër, por një nga pasojat e rënda, reale, evidente, të pranishme. Të kësaj lëqasje ndaj gruas me fjalë, është kush se gruaja është këtu në manekin. Në shumë raste, jo në gjithë rastet. Është këtu me fjalë mall. Për tregti është kthyer me një element i reklamës dhe i marketingut, mjafton që të qëndrosh disa minuta përballë televizorit dhe ta shikosh me fjalë që
Bu do shikosh edhe në mjetet më banale për të shitur me fjalë, del femra aty duke e reklamuar. Pra përdorja e hireve të gruas, domethënë, për reklam. Pra, si më thënë, ai instrumentalizimi i aspektit, si më thënë, seksologjik me fjalë të gruas. Pra, përdorsim atë që është le të themi elementi më, si më thënë, pra aspekti më intim i gruas, aspekti më, si më thënë, më femror i gruas, që e bën gruan grua, të jetë grua, pra që është turpi i saj, digniteti i saj, që është çështja më e brishtme vetë gruaja, përdoret për marketim sot më. Dhe kjo është një problem shumë i madh, sepse nëpërmjet kësaj ç'a ndodh? Do të shkatrimi i brezave. Përfituese sa negativisht ndikon me tek syri njeriu dhe tek mendja e tij dhe shpirti i tij, prezantimin në mënyrë të vazhdueshme me pamje të tilla, veçanërisht tek brezi i ri. Dhe kjo është një fryrje shumë e madhe për vetë gruan. Do të shikosh me fjalë që gruaja përdoret sot për të reklamuar paketat cigareve, për të reklamuar me fjalë shishën e birrës, për të reklamuar gomat e makinës, për të reklamuar edhe skavatorët, bukur edhe maunet, pa ku nuk është fut gruaja me fjalë. Dhe nëse ka një temë për cilin gruaja duhet ta ngrejë zërin, nëse ka një fryrje me fjalë ndaj cilës duhet ta ngrejë zërin, është pikërisht kjo fryrje. Apo emisionet që po shohim sot, përfituar për shkak të emisionit Përputhen, është demonstrimi më ekstrem i dhunës ndaj gruas. Një mashkull me fjalë që përzihet, si më thon disa femra. Dhe këto femra janë në por kjo është kjo, këto janë vitrinë dhe ai me fjalë mund të zihet. Dhe gjitha kjo me fjalë bëhet në kuadër të kujt? Kjo bëhet në kuadër se gruaja është e lirë. Dhe përzihet bëhet edhe përmes duke testuar, duke provoja. Edhe duke të provuar provoja, edhe duke pasaj duke përzihet. Pra kjo është një dhunë shumë e madhe për femër, për femër si koncept, edhe për femër si qenje. Përfituar pastaj efektet negative që ndodhin në brezat e arshëm. Pra nga një rol madhor që i ka dhënë Allahu mënushëm, që është roli fisnik, roli krenar, roli i fuqishëm gruaja është, apo thon, fuqi e madhe. Po fuqi e madhe që ja ka dhënë Zoti. Përfituar për shkak po të jepin roli i dur gruas, më se çfarë mrekullie më të bëhet me shoqëri. Sa shumë probleme shoqërore sot. Sa shumë probleme mund të zgjidhësh. Mund të zgjidhësh në termë radhë. Për shembull, po të marrim një model, Merkel. Po të kishte qenë till Merkel me fjalë, ose a mund ta bënte këtë lloj roli me fjalë Merkel në Gjermani, nëse në të njëjtën kohë do kishte pas këtë lloj funksioni, këtë lloj shfrenimi, këtë lloj shturje, absolutisht jo, mbase edhe gjermanët vetë me fjalë, mbase jam i sigurt që edhe gjermanët nuk ta kishin pranuar. Madje po ta kishte bërë këtë gjë, qoftë në moment caktuar, më një herë, si më thanë, do ishin ul pikët e bukur. Dhe kjo është paradoksi i madh, paradoksi mes valës feministe dhe paradoksi me fjalë dhe me fjalë kontraversaliteti me fjalë ose përballja, kundërshtimi mes kujt. Ktu me fjalë në qendrën e Europës ne promovojmë fjalë drejtat e gruas, që është e lirë me fjalë në emër të lirisë ajo. Bukur është, pra mund të bëj çfarë të shfrynimit në krahun tjetër, nëse i politikane cënon sadopak këto vlera morale, vlerat e dinjitetit, personalitetit, me një herë reagon apo një publik, veçanërisht në rafshin politikë, thotë, ajo nuk është e denjë për ne, po pse? Në të njëjtën gjë promovon krahun tjetër. Pse me fjalë tek politikanë nuk e pranon diçka të tillë? Për çfarë syje me fjalë? Ndërkohë që ajo është e lirë, pse si ka e lirë aty, po që ka e lirë këtu? Pra kemi edhe këtu dalim pastaj tek këto letemi sjellet e dy fishta të civilizimit bashkëkohor. Pra standarde, përdorja e dy standardeve, edhe gjitha këto me fjalë janë pasojë, edhe ka shumë pasojë të tjera. Mos futemi këtu pastaj tek statistikat tmerruese në aspektin e dhunës ndaj gruas, përdhunimeve, tregtimit të gruas, prostitucioni, ti kemi për prostitucionin në zemrën e Evropës. Dhe kjo është fakt. Bukur, do thua ti po i marrin nga skraci nga ku i marrin? Problemi është ku bëhen. Dhe dhuna më e madhe që është bën ndaj femrës është lejimi me ligjit prostitucionit. Dhuna më e madhe që është bën ndaj gruas, lejimi me ligji i abortit. Pra është vetëm si fabrik. Do ku çaj është një, u thon, bukur, unë mbyll fabrikën hap kur do. Do të thotë që gruaja është, më thënë, qenie njënore që Zoti ka dhënë një rol të jashtëzakonshëm. Përfituar ne bëjmë një shpikje të vogël, edhe me fat gjithë bota e fut Google-i, më thënë, sepse modifikoi diçka tek iPhone-i. Kurse gruaja nxjerr në dritë njeriu. Përfituar çam mrekullie. Çfarë roli ka dhënë Allahu mëndueshëm? Nëse i grua merr Nobel, letërsi ose paqe, me fat gjithë bota, ndërkohë që gruaja bën fëmin. E nxjerr njeriu krijesë më të pastër në faqet e Zotit. Pra garanton kë? Garanton vazhdimsinë racës njerëzore. A ka arritje më të madhe se sa kjo? Ndërkohë, në botën tjetër,
profesor, ose në anën tjetër të botës, më saktë, bota nuk ferma nuk është më ajo e cila mund të blejë dhe mund të shesë gjithçka, mund të provojë gjithçka. Botën e tretë ku përfshihen edhe vendet e botës islame, shpesh ferma paraqitet po themi e pa arsimuar, pa të drejta, pa mundësi zgjedhje, e pa emancipuar. A është ky një fakt? Pra a është vërtet kështu dhe nëse është i tillë, për çfarë arsye pse ndodh kështu? Ne thamë që në rrafshin historik kemi një tjetër po themi panoramë të rolit dhe të pozitës së femrës. Po ndërkohë sot në botën e tretë, të paktën mediatikisht kështu paraqitet femra. E para gjë do të kemi parasysh pozicionin e qasjes. Kjo është e para, e dytë do të kemi parasysh realitetin. Këndvështrimi, si me thënë, është një këndvështrim i njanshëm, është këndvështrim i pastërt nga një pozicion i caktuar, pra nga koncepti im për përparimin. Momentin që unë them, kjo është përparim, dhe kam forcën ndorë dhe forcën në propagandimi të këti koncepti, atërës unë do të masi ty me kutin tim, me konceptin tim të përparimit. Pa kuptuar momentet caktuame, edhe ambientit të cilë unë kërkoj ta mas me kutin tim, momentet caktuame dhe ajë do bje prej e kësaj. Pa kjo është problemi parë, problemi standarteve që përdorim. Ndërkohë me fa që po të zbresim në teren, do të shikojmë me fa që standardi i vlerësimit të rolit gruas është tjetër. Por popujt, veçanërisht popujt musliman, standardin me cilin vlerësojnë gruan është standardi islam. Por është standardi islam. A në momentin e saktuar mund të jetë i përzier me traditën, me zakonet, mund të jetë, po. Por me fa këto zakone siç trajtojnë gruan, trajtojnë edhe burrin. Burr, pra ne po të zbresim në teren dhe këtu kam parasysh me zbritjen e jetuarit atje, do të shikosh që kjo lloj propagande është propagandë false, është propagandë pa e pavërtet. Është e para një qasje e gabuar e standardit, pra përdorimi i keq i standardit, përdorimi i gabuar i standardit, sepse nëse pra nëse nuk ke xhinse dhe nëse nuk ke makinë, nuk je emancipuar sipas këtij standardi. Nëse nuk vendos dy gisht makiazh, nuk je emancipuar, nuk se nuk shkon çdo javë ose çdo ditë me fjal në sauna dhe të bësh manikyr, nuk je përparuar. Nëse nuk i dredh flokët, nuk je përparuar. Por edhe nuk je as e lumtur dhe as e qetë sipas. As e qetë. Nëse nuk del me hiret për jashtë, nuk je përparuar. Nuk ka ky përparimi. Nuk është ky apo nëse ke shumë fëmijë e cunguar, je dhunuar, nëse ke familje të madhe je stresuar. Pikërisht pra, me stereotipe të ndërtuara. Bravo. Koncepti i përparimit që ka ndërtuar feminizmi sot, në përgjithësi me këto e prezanton veten e vet. Me këto, për shembull, po shikojmë sot në aktualitetin ton, cili dominon më tepër në aspektin e përparimit tek gruaja, në kuadrin e gruas. Këto që sapo the. Dhe shumë pak promovo dëgjo. Gruaja sipas feminizmit është e përparuar nëse merë kaqë fakultete, është kaqë studiuar, është farë shkenstare, profesoresh, teologe, filozofe, mendimtare, dhe është e përparuar dhe emancipuar nëse është e suksesme në çfarë? Në konsolidimin familjes, në rritjen e fëmijëve, në konsolidimin e rolit burit, burr në konsolidimin e jetës shoqërore, në përhapjen e mirësisë mes komshive, burr rolin e saj babaxhame, fja për të përfshi, shumë pak promovohet kjo, po thuaj sa as pak. Dhe ku del, cili është standardi pastaj, forma me cilën prezantohet, si më thënë, përparimi i gruas dhe emancipimi i saj me këto fenomene që përmendën pak më sipër, me këto shfaqje të dukuri. Po ta marrim tash këtë lloj standardit prezantuar me këto dukuri ta zbresim në aktualitet, do të shikojmë ifaq se stonom pse, sepse ai aktualitet nuk njeh këtë lloj përparimi për gruan, sepse ka referencë tjetër me fjalë me cilën ai mat gruan që është Islami në terren. Në teren është islami, pra ne me fjalë, do të shikojmë se ky lloj standardi është shumë i cunguar kur zbret në terrenin e botës islame, është shumë i cunguar dhe shumë i pasakt, madje kur zbret në terren dhe shikon, përkundrazi do të gjesh gruan me fjalë lëzojnë, po do të gjesh zonë shtëpie, po do të gjesh edhe profesoresh në fakultet, dhe ta gjesh edhe shkenstare, po do ta gjesh edhe shofere, do gjesh të punoj, por e gjitha kjo në kuadër të kujt? Të rujtjes së rolit të saj, që i ka dhënë Zoti dhe të rujtjes së vlerave të saj. Në krahun tjetër. A do gjesh momente kur gruaja, si më thanë, është e sforcuar? Pra keq trajtohet, po. Po është problemi aktualitetit ose le të themi i stonimit të një njeriu ose të një familje ose ndaj standardeve që ka shoqëria dhe ka besuar shoqëria, po nuk është problemi i konceptit për gruan. Bukur? Pra po të shikosh mund të jetë dikush që dënon gruan e tij me fjalë ose keq trajton me fjalë të rëndë, në krahun tjetër me fjalë ai nuk e pranon këtë standardi për përparimin. Madje kur nëse ti jep këtë standardi ai ta refuzon më një herë. Pa nuk është problemi. Pra me fjalë mund të jetë stonimi i momentit nga dikush. Ose mund të jetë problemi përgjithshëm shoqëror, siç që lufta e parë dhe e dytë botërore që u masakrua gruan në aspektin e
Bukur është zhvillimi industrial, më thën, që adhuroi gruan jashtë masë. Edhe këtu mund të kemi, për shkak të zhvillimeve, despotizmat politik, fukarallëku, dhe natyrshëm. Po çka është fokusohesh kë gruaja do ta gjesh atë me fjal, me shpinën në krah, me kovën me ujin, me thesin në shpinë. E gjitha kësë për një të gjithë vëdhën e buri, asaj mund të këtë vdikë buri, me i fjallë. Nuk ka kushtja i të, kushtja ruaj, ose me i fjallë të ambaj fëmijët e saj, do të marja jo atë roli. Mi po është problemi sistemit, ku a jeton, me sistemit despotik, me i fjallë, ku a jeton, despotik politik, pa nuk është problemi i konceptit dhe i qasjes ndaj gruas. Ndërkohë që, edhe në këtë kuadër, gjithë me i fjallë, në popujt musliman, vazhdimisht me i fjallë, të gjithë gruan të respektuar dhe të konsideruar. Dhe të respektuar, se me thënë, dhe të vlerësuar, sepse ky lloj populli jeton me kulturën që gruaja, çfarë xheneti është poshtë këmbëve të nënave. Edhe këtë e ka parasysh ai. E ka parasysh edhe në jetën e përditshme. Por ashtu këtu pastaj me fjalë të gjithë muslimane, presidente, muslimane, kryeministre, mund të jetë edhe me shami, muslimane, si më thënë, këshilltare, pedagoge, shkencëtare, inxhiniere, bukur, me gjitha këto fushat të gjithë gruan në teren ku zbret në teren në realitet, si më thënë. Dhe do të shikojmë që kemi të bëjmë çfarë, ose standardi është i dobët dhe i mangët, ose përdorimi i tij me fjalë është i mangët. Ndërkohë profesor ju thatë se Islami është ligj universal i cili do t'i jap zgjidhje çdo problematike dhe çdo situate. Ndërkohë cili është roli i Islamit në problemet aktuale, pra edhe në këtë keq konceptim të femrës, pra çfarë mund të ofrojë Islami botës sot edhe në raport me det konceptimin e femrës dhe e gruas në shoqëri? Islami ofron atë që historikisht e ka ofruar dhe historikisht e shef, pra që në momentin që ka zbrit, e shef si më asë i zidhen e gjithë problemeve. Inna Allahe la ju gajiru ma bi qaumin, hatta ju gajiru ma bi enfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa të ndryshojnë vetët e tyre. Edhe problemet demografike, problemet e dhunës ndaj gruas, keq trajtimi i gruas, tregtimi i gruas, përdorja e gruas si manikin me fjalë të mërat dhe si rivale të burrit, gjithë këto trajtohen se më duke i rikthyer edhe një herë konceptimin të drejtë të gruas në kuadër të qasjes hyjnore të vërtetë dhe të plotë universale deri në ditën e kiametit. Vetëm në momentin kur gruaja do ta shikojë veten e saj si rob të Zotit, qenje me synim të madh dhe me rol të madh që ja ka dhënë Allahu mënushëm, që është streha e sigurisë së racës njerëzore dhe është le të themi sekreti i vazhdimësisë së racës njerëzore në faqet e Zotit, kur gruaja ta konceptoi veten e saj si adhuruesi të Zotit dhe mëkëmëse e Zotit në tokë, kur gruaja ta konsideroi veten e saj që nderi i saj, gjaku i saj, pasuria e saj, jeta e saj, digniteti i saj, personaliteti i saj janë të shenjta dhe s'duhet të cënohen, me fjalë përfshi këtu gjithë elementet që përbëjnë me fakto këto të shenjta, kur gruaja ta rikonceptoi edhe një herë veten e saj si se me fakt ta rikonceptoi rolin e saj si rol plotësues me burrin brenda familjes dhe si qenie shoqërore, do të thënë krah për krah burrit të saj dhe jo rivale e saj, kur gruaja me fakt gjithë këto të drejta dhe detyrimet të shikojnë në kuadër të qëllimit madhor për cilin ekziston, atëherë do zgjidhen problemet e gruas edhe në perëndim. Edhe feminizmi me fat do qetësohet dhe gruaja nuk do ta shikojë më veten me fat si një qenie të diskriminuar pozitivisht dhe përjetojë pastaj negativisht, sepse do ta shikojë veten e shikon veten vazhdimisht si më thënë si inferiore dhe qenie të paplotësuar, por do ta shikojë veten me fat të vlerësuar, me rol me fat të plotësuar. Vetëm kjo me fat është ajo që e rregullon si më thënë edhe një herë problemin e gruas. Dhe aty ku gruaja i është qasur vetes saj në këtë lloj forme, ajo nuk e ka pas problemi me fat që e potencon feminizmi me të madhe. Pra ne do të shikosim ne tek familjet që janë përkushtuar fetarisht, që e kanë parë veten e tyre nën hijen e konceptit të Zotit për ta, do të shikosh me fjalë që shumica e këtyre problemeve nga të cilat vuan sot Femrat Bashkëkohore nuk ekzistojnë. Do ta gjesh ato të siguruar, të fortë, me rol plotësuar, e din rolin e saj, është e kënaqur me rolin e saj, edhe pse këtu duhet jemi të kujdesshëm se rrugë e këtyre ekuilibrave, veçanërisht në aktualitetin tonë dhe nga muslimanët, nuk është i kollajt, duhet jenë të vëmendshëm dhe vetë familjet muslimane duhet ta kuptojnë që janë shpresë për shoqërinë. Dhe kanë parasysh marrë musliman, marrë burrin dhe gruas, marrë familje, pra ai roli komplementar me fjalë duhet shprehet në mënyrë të vazhdueshme, dhe kjo jo me sforcë, por gjithmonë në hijen e asaj çka ata i besojnë. Pra nëse flasim teorikisht, konceptualisht është ajo që tash po them. Nëse flasim praktikisht, është konsolidimi i marrëdhënieve të në familje dhe ftesa e njerëzis për të ridimensionuar edhe një herë
konceptin për gruan. Furnizimi i vazhdueshëm i shoqërisë me modele të suksesme të femrës që e koncepton veten nën hijen e asaj që ka konceptuar Zoti, pra të femrës muslimane, të femrës së plotësuar me dije, me shkencë dhe profesionalizëm, por njëkohësisht të femrës që nën hijen e kësaj ditruaj edhe vlerat e saj, po edhe rolin e saj që i ka dhënë Allahu i manushëm. Këto dy pole ose këto dy elemente, themi më drejt, janë ata që i mundsojnë njerëzisë të shikojë diçka. Diçka ndryshe, edhe fatikisht me fat njerëzia, edhe fat civilizimin bashkëkohor, po e përjeton diçka të tillë. Prandaj me fe kemi këtë, le të themi, ngarendje, këtë lloj vrapi tek burimet njerëzore veçanërisht muslimane, sepse përndryshe pse shkojmë me fat në një kontinent tjetër, po burra hajde të marrin, po në përgjithësi jemi të drejtuar tek bota islame për të marrë element të ri për emigrant, familje etj. Pavarësisht i marrim ashtu siç duam ne, dhe jo me fjalë, duke respektuar totalisht atë qenien, humanitetin e tyre si qenie. Si që e njërzore. Këto dy janë zidhet e vetme që njërzia bashkore të shpëtojnë nga këto probleme dhe veç a ishtë femra me fja të shpëtojnë nga sfidat e saj dhe sprovat e saj. Profesor, unë të falenderoj për rajotën për këtë emision, por sërë për këtë 28 javë cilat kemi qëtë vërë së bashku dhe vërtet Zoti shpëleft për këto koncepte dhe për këto këndërshtrime të cilat edhe pse Islami ofron më shumë se kaq, por se këto ishin disa po them piketa bazike pastaj për të orientuar në të gjithë sferat e jetës. Edhe unë ju falenderoj, suksese në misionet e tjera dhe uroj që të kemi arritë t'i ofrojmë dëgjuesit atë çka realisht i intereson nga Islami sot dhe të kemi arritë ta prezantojmë Islamin të aftë dhe universal ashtu si që ka zbrit Allahu mëndushum, për të zgjidhë të gjitha problemet nga cilat vuan njerëzia dhe që njerëzia, si me thamë, se njeriu të bashkohor të gjithë vetën totalisht brenda ti, me rikonceptimin e plotë të vetës ti, me vetë perceptimin e sakt të vetës ti, me vetë vlerësimin e duhur për vetën e ti, edhe si qenje individuale, edhe si qenje shoqërore. Po gjithsesi sfidat do të vazhdojnë edhe mbas ciklit, kështu që ne do të kemi sërish nevojë për të qëndruar sërish së bashku dhe ndoshta në cikla dhe takime të tjera për të ofruar vazhdimisht konceptet të duhura dhe të nevojshme. Po inshallah. Zoti shpëleft. Edhe ju. Dërmiq, këtu e mbyllim edhe këtë cikël që nisëm para 28 javësh, kemi folur para për konceptet bazike dhe mundësitë më dhaja që ofron Islami botës sot, konceptet dhe po themi vlerat që do ndryshonin komplet botën, komplet rrjedhën e saj, vlerat e saj. Janë tema dhe këndërshtrime që kanë nevojë që dhe të rishikohen dhe mund t'i rikthehen duke i ndjekur në kanalin e YouTube-it PTV Albania, aty mund t'i gjeni të gjitha emisionet dhe temat që kemi trajtuar. Unë falenderoj për kohën që na kushtuat dhe ju premtoj se do të jemi sërish së bashku me profesor Sabahun në takime të tjera dhe në emisione të tjera. Kalofsh sa mirë.